Partia Demokratike konsideron rënje të shtetit ligjor, qëndrimin e socialistëve se gjykata kushtetuese nuk mund të imponoj votën e deputetëve. Në emër të grupit parlamentar të PD-s, të dënoj me forcë deklaratën e sotme të kryetarit grupit parlamentar të Partisë Socialiste, se vendimet e gjykatës kushtetuese nuk janë të detyrueshme për kuvendin. Kjo është deklarata më e papërgjeshme e bërë në këto 34 vite demokraci, sepse nëse deputetet e kuvendit Shqipërisë, nëse majoranca ka vendosur të injoroj kushtetutën e Republikës Shqipërisë, ka vendosur të injoroj vendimet e gjykatës kushtetuese, praktikisht ne jemi në diktaturë. Prandaj dhe thirrja ime shkon në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për provërinë e posaçme, mos zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese sipas ligjit për gjykatën kushtetuese dhe kodit penal të Republikës së Shqipërisë është vepër penale. Kjo vepër penale është konsumuar ditën për diell në sytë e opinionit publik nga përfaqësuesit më të lartë të majorancës. Kreu grupi parlamentar të Partisë Demokratike foli pas mbledhjes së grupit, kundër të tjerë u diskutua dhe propozime për reformën zgjedhore dhe votën e emigrantëve.